Per informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Fillimet sfiduese, mezi thoja mirëmëngjes në gjermanisht, diaspora të jep kontribut për vendlindjen. Lulzim Veliu u largua pa dokumenta nga Kosova në fillim të viteve 90. Në vitin 1993 ndërpreu studimet në Universitetin e Prishtinës dhe emigroi në Gjermani si azil kërkues. Ju deshën disa vite derisa të fitonte statusin dhe të kishte të drejtën e lëvizjes dhe punës. Shumë sfiduese për Lulzimin ka qenë largimi nga vendlindja dhe integrimi në shoqërinë e re. Lulzim Veliu ka qenë pjesë aktive e një subjekti duke ndihmuar drejt për drejt në luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Organizata joqeveritare gjermane GIZ ka nisur një program me ekspertët e diasporas dhe Lulzimi me partnerët e tij janë pjesë e këtij programi. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.